želim da prenesem uznemirenost bošnjačke zajednice. Oštro osuđujem pokušaj koalicije Vakat da kontrabanduje i da falsifikuje bošnjačku listu, gdje na svoju listu ubacuje ljude iz druge zajednice, u ovom slučaju nekoliko osoba iz albanske nacionalne zajednice. Na taj način želi da utiče na bošnjačku javnost, na volju građana bošnjačke nacionalne zajednice i time da uzurpira zagarantovana mjesta koje pripadaju bošnjačkoj zajednici. Dozvoljavate da se krše prava određenoj zajednici. U ovom slučaju dozvoljavate i ponašate se umjesto kao sudija, apelacionog sudija, vi se ponašate kao sudija jedne fudbalske utakmice i kažete ja ću da pogrešim pa neka VAR soba to preispita. To je nedopustivo i ja iz ovoga apelujem na sve članove CIK-a da ne dozvole da se usvoji ova lista, jer ova lista je falsifikat, ovo je poturanje bošnjačkoj zajednici i ukoliko se usvoji ova lista, nama ništa ne preostaje drugo nego jednostavno da bojkotujemo ove izbore. Që KQZ-ja nuk është në kontekst se kam për tjetër. Që KQZ-ja mundësisht të shtyp flet votimin me dizajnin që ka në madhësi të madhe, sepse ka shumë njerëz që s'pesh shoh mirën, edhe ai dizajni flet votimit ndoshta tjetë për shkakun sa gjysma atje e ekranit, edhe të ngjitet në çdo vend votim. Edhe nëse keni bënë po flas kot, po tash me përfundoj, që njerëzve përveç sqarimit kur jepet flet votimi, të thuhet këshirni domethënë që kjo është, që to e ke në dorë, madhe konsultoje edhe mos kemi arsye s'poku për atë që s'po shoh mirë, s'dija ne kënej, sepse unë mendoj se është bërë një veprim i mirë, po KQZ-ja do të ndërmerr të gjitha masat që vendimet e veta ti përcjell edhe me masa ndihmëse.